Është momenti për intervistën e radhës, do flasim sa i përket furnizimit me energji elektrike, mënyrës së kursimit e po ashtu edhe gjithë punën dhe aktivitetet që janë bënë në të mirën kolektive nga KESCO. Për të fulë për gjitha këto detaje, do ftuar sot në studio kam zëdhënësen e KESCO-s, Margarita Rashiti. Margarita, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Krasi që të kemi sot në studio. Edhe për mund gjithashtu. Kemi hyrë në sezonën ku në çështja e energjisë elektrike, furnizimi me energji elektrike janë një prej temave më diskutueshme edhe që përfliten mes vite. A si po qëndrojnë sa i përket furnizimit me energji elektrike? Aktualisht furnizimi me energji është stabil, pra konsumatorët tonë po furnizohen me stabilitet të qëndrushëm sa i përket furnizimit, po normalisht që në këtë periud është duke pasur një gap të madh mes prodhimit dhe konsumit, sepse normalisht me rënjën e temperaturave rritet edhe konsumi energjisë elektrike, për më tepër që prodhuesi vendor aktualisht nuk po prodhon mjaftueshëm sa duhet, edhe gjithat pjesë, pra këtë gap mes konsumit dhe prodhimit duhet ta importojmë. Do thotë ne po vazhdojmë të importojmë mbi 1 milion euro në ditë apo nëse flasim për të dyja kompanitë KEC dhe KESCO bashk, jemi duke importuar 7500 megawatt orë në 24 orë apo 400 megawatt për se cilën orë. Rrjedhimisht i bie që kjo është një shumë jashtëzakonisht e madhe edhe nuk përputhet me bilancin të cilin prodhuesi vendor na ka paraqitur, sepse ne të gjitha planifikimet tona i kemi bërë edhe në bazë të planifikimit të cilin na ka dërguar prodhimi vendor, pra prodhuesi i vetëm vendor, dhe normalisht që kjo shkakton probleme. Rrjedhimisht është një shumë e madhe. Deri më tani janë importu diku 7.5 milion euro, që nuk është pak, sepse edhe prodhuesi vendor nuk është që mundet me prodhu ma shumë se 700 megawatt, në ndërkohë që kërkesa ka rrit deri në 1200 gati. Pra mund të themi është po thuaj se dyfishuar kërkesa edhe gepi i mes prodhimit dhe konsumit. Po, keni dalë me një komunikat sa i përket kësaj mungesës të furnizimit nga shpërndarësi vendon. Si qëndroj, ka pasur në reagime, ka pasur në arsyetime, sepse kjo mungesë? Aktualisht nuk është që kemi pasur ndo një sqarjem pse. Ne kemi punu në bazë të ati planit që prodhuesi vendor na ka dërgu neve, që është planifiku për këtë muaj. Rrjedhimisht të gjitha përgaditjet i kemi bërë duke i u përshtatur planit të prodhuesit vendor, tash normalisht që kjo paraqet tepër shumë probleme dhe normalisht është barë tepër e madhe për të dyja kompanitë, sepse nëse importohet mbi 1 milion euro në ditë, nuk është shumë e vogël. Për më tepër që nëse një zinxhir elektroenergjetik nuk funksionon si që duhet, afektohet i gjithë sistemi. Pra, sa i përket planeve tona si kompani, ne jemi gjithë shka në regullë, po tash kur po interferohet një faktori jashtëm, jashta kompanis, normalisht që na paraqiten problemet të tila, po në këtë rast, ne vetëm duhet të kërkojmë që të regulohet këtë qështje si nga prodhuesi vendor apo dhe aktor tjerë të elektroenergjetik, edhe qytetarve me i thonë me kursy sa ma shumë edhe me përdor energjinë elektrike me eficiencë. Po, kur jemi tek pjesa e kursimit, përveç pyetjes nëse do ketë apo jo furnizim me energji elektrike gjatë stirës dimri, sidomos është edhe ajo gjithmonë si të kursehet, nëse po kursehet mjaftueshëm, edhe gjithmonë ato aktivitetet të cilat janë në vetësimin dhe ndërgjegjësimin e qytetarëve në mënyrë që të kursehet. Po kursejnë qytetarët, me qenë se jemi vetëm në fillim të stinës së dimrit dhe akoma nuk ardha ai ftohti i madh i kësaj stine. E vërtet, do të thotë, nëse nuk kemi një dimër shumë të vrazhë, nuk mund të dim saktësisht se sa është kursy, por mund të themi që gjithë konsumatorët marë parasysh që KESCO ka afër 700.000 konsumatorë anë i këndë Kosovës, mund të themi që jemi ndoshta kompania më e madhe që ka më shumë të konsumatorë në vend. Ne për çdo vet angazhohemi me bë kampanja për me i vedisu qytetarët se si duhet të kursehet, kur ta përdorin energjinë elektrike me të lirë, kur do të
ti vënë në funksion të gjitha makineritë të cilat i kanë në shtëpitë e gjithë se cilin. Në anën tjetër kemi edhe ekspertët tonë të cilët përgatisin këshilla, do me thonë, varësisht se çfarë aktiviteti kryen se cila kompani, shtëpi, do të të mundohemi me dhanë këshilla edhe për konsumatorët shtëpiak, por edhe për ata komercial. Bani nga pajisjet, nga oroni, i këshim përmendu 700 se vetëm jemi të kjo pjesë. Normalisht që nëse jemi në stinën e dimrit, 70% e faturës vjen nga ngroja me energji elektrike. Për këtë arsye, ne edhe gjithmonë bëjmë thirrje që të gjenden alternativa të tjera të ngrojes dhe jo ajo me energji elektrike, sepse për pës që është bare madhe në sistem, është edhe shpenzusi madhë që i kushtan edhe gjepit të gjithë se cilit. Pastaj, nëse heqim ngrojen, shpenzusi më i madhë është bojleri. Kështu që se cila pajisje e ka ato atë të vetën në aspektin e shpenzimit, sepse vartë edhe sa kilovat i ka. Po në anën tjetër, është mirë që gjithë se cilit të mundohet nga pak, nëse nuk ke nevoj për një dritë dhezun në dhomën tjetër, është mirë të fiket. E kështu, janë shembuj shumë të vogël, po që kryojnë diçka të madhe, kur e bëjmë të gjithë së bashko. Pra nëse Margarita, jo dhe gjithë të tjerët fillojnë me ndalë nga një dritë, ndoshta veç për një familje nuk është që bën shumë dalim, po në qofse gjithë Kosova mundohet me kursy nëse cilën gjën nga pak, atëherë vrejt dukshëm edhe në sistem, po edhe në gjepin e gjithë se cilit. Po shpeshe nisëm nga individet dhe familjet, min po duke se nga njëhen kjo është edhe më e madhe. Nëse gjithë autostradës përthuaj se bizniset i kanë të gjitha dritat dezun janë dritat e reklama ndryshme. Dikon edhe kjo saj përket gjithë këti zinxhirit të shpenzimit dhe furnizimit me energji elektrike. E vërtet, gjdo... është bëndu shtan një vedisim edhe të këto kompani? Dhe të gjdo shpenzimi parësyshëm nuk mund të jetë mirë, sepse në fund të fundet... Se cili e banë barën e vetë, po duhet të mendojmë edhe për të tjerët, sepse nuk e dim sa shumë barë kryon në sistem, ande edhe në familjet e tjera. Ne kemi përgatitur këshilla të veçanta edhe për industritë, edhe për gastronomi, edhe për gjithë ata cilët punojnë zyre, për kioskat e vogla. Do të thotë, kemi renditur këshilla praktike të thjeshta dhe shumë të qarta, varësisht prej veprimtarisë që se cili kryen. Po, normalisht, askush nuk e kupton, sepse aji sensibilizimi kolektiv ke më shumë gjatë vitit 2021-2022, ku edhe u përballo me krizë energjetike dhe u alarmu e gjithë bota, dhe ndoshta atëherë fillum pak më shumë u kujdes edhe për këto dritat e reklamave, si që të edhe ti, po ndoshta është mirë që këtë praktik me ndjek gjithmonë, edhe jo veç kur ka kriza, sepse kursimi është domosdoshmëri, për këtë arsye ne kemi fillu edhe ligjëratat në shkollat fillore lidhur me kursimin, sepse në fund të fundit aty vjen gjithçka. E kemi pasi të arsyeshme që fëmijëve me ju mësu me kursy edhe kur ndoshta nuk është obligative të kursit, po thjesht ta kenë shprehi që mos me shpenzu energji këtë së kotin nëse për një mend nuk ju nevojitet, edhe në fond fatura vjen ma pak. Vjen ma pak, edhe ndoshta ju shpeshen betë foj kuhë dhe se, minë po e dhe saksesh se qëfar ka ndodhe dhe pëse është ajo e faturuar asisoj. Margarita, si po e cëm pikrisht këto aktivitetet që po i bënë me këto shkolla në këta fëmi, din ata, din për energjin elektrike, din për format kursimet, jo vetëm këtë rast dhe në rast e tjera? Ne mundohemi që në vazhdimësi me përgatitë edhe broshura shumë të thjeshta, po do më thoma shumë e qenë me figura që fëmijët me kuptu sa ma letë edhe sa ma mirë se për çka është fjala. Do të thëtë edhe vitin e kaluam edhe këtë vetë kemi me fillu njëjtë me këto ligjërata në shkolla, edhe me atë sa kemi marë feedback prej mësuesve, prindërve, ose edhe prej
fëmijëve të punonjësve të anë në kompani, mm-hmm. cilët i kanë do mandej atë përshtypjen e vetë, është që për një mendjon mësu edhe kanë fillu me ndalë në ajdrit, ku nuk ju nevojitët, me heq adapterin prej rrymës, ndëmë se janë veprime shumë të vogla, po e shetë që kanë fillu me kuptu që nëse nuk më nevojitët diçka, okej, okay, ma mirë nuk po e shpenzoj heq. Po në anën tjetër është diçka e mirë që edhe në aplikacionin i Kesko mundesh me i përcjell të gjitha të dhënat, me pa derisa kilovat ke shpenzu edhe, me bë pagesa, me bë kërkesa e gjërat të tjera, kështu që për gjitha ata të cilët nuk e kanë shkarku akoma aplikacionin i Kesko, ju inkurajoj me e shkarku, sepse ju ndihmon jashtëzakonisht shumë me pa dallimin dhe krahasimet e muaj për muaj të cilët kanë shpenzu. Po, në anën tjetër, edhe mundeni mos me ulodhë shumë, me shku në përpika tona të, të arkave me ba pagesën, mundeni me kry prej shpis. Vetë muje në nëntori kemi mbi 3.000 përdorus të rinjë, kështë që okay. është ndimes shumë e madhe. Të e marë parasysh që jeta është ba tepër dinamike dhe njarëzit janë tepër të ngarkum. Po. Janë tepër të ngarku me për ditë shmëri, është qasja e letë, tu nejtë e shpia, më në shmi i krytë gjitha punë. Edhe obligimet që i ke. Nëse shikojës për në shikojnë edhe janë duke pyet se na si është veshja Margaritës edhe me i kavi që e ka bërë bashkë me Batunën, nuk është rasi, me që i se ndëlidhet me aktivitete të ndryshme dhe shumë ta që keni pas gjatë këtyre muajve. Momentalisht, faturat të cilën ti ke sjell me vete janë me ngjyrën portokalli, e gjithë kjo si pjesë fushatës vetëdijësuese dhe ditëve të caktuara. Ndaljem edhe tek to aktivitete të Kesko. Kesko në vazhdimësi angazhohet që tjetë ndoshta bashk organizatore e aktiviteteve të cilat kanë kauzat të të rëndësishme për jetën e gjithë se cilit. Pra po i shohim edhe në ekran, në muajin tetor, faturat i kemi pas me ngjyrë rozë, duke qenë mbështetës dhe duke u sensibilizuar me fushatën kundër kancerit të gjirit, ku ne edhe organizojmë aktivitetet të ndryshme, si në onkologi, mundohemi me ndihmu edhe gratë e kompanisë me ju sjell mjek të cilët ju tregojnë për këtë sëmundje edhe me qenë anën tjetër edhe si një thirrje për me bë kontrollat vazhdueshme. Ndërkaq në muajin nëntor, në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë, ne kemi bë faturat portokalli. Normalisht si shenjë sensibilizimi në 16 ditët e aktivizmit në dhunën kundër grave edhe është një mesazh, ashtu si që thash më parë, me qënë se jemi kompani e cila kemi 700 konsumatorë dhe se cila patu shkan në 700 shtëpi, e kemi sot dhe gjithë dit tjetër, mos hasht raporto dhunën, mande janë edhe numrat e telefonit ku se cili mundet me raportu dhunë familje, dhunë kudo që dëgjën. E dim që është një tem tjet e prekshme, e ndjeshme, marë parasysh edhe lajmet e fundit të cilat i kemi dëgjuar fatkeqësisht që ka ndodhë në vendin tonë, por mendojmë që çdo veprim i vogël, sa do që ndoshta duket tepër pak, mund të jetë ndihmës shumë e madhe për dikë. Cilat kanë qenë komentet e konsumatorëve në përgjithësi edhe feedback-u që e keni marrë, me qenë se janë ngjyrat të cilat ta tërheqin vëmendjen, aq më shumë kur vinë faturat të tilla me një ngjyrë në cila nuk kanë qenë më herët edhe pikërisht vëmendja fokusohet aty, ndoshta më parë se sa tek vet çmimi i faturimit dhe të them të drejtën, në disa periudha të leximit kam qenë edhe unë prezente, sepse thjesht kam dasht me shku me ekipe dhe me pa reagimin. Po mund të themi që reagimet më të mëdha pozitive kanë qenë të grave, sepse në muajin tetor ishin rozë, dhe thët ishte pikrisht për muajin ndërgjecues kundër kancerit të gjirit, tani jam portokalli kundër dhunës ndaj grave, edhe e kam pa që e kanë pritë te për mire dhe jonë gëzu ashtu, të e marë parasysh që është një mesaj, pavarësisht të gjithave që është një faturë, që me gjithë se ti duhet të apaguash për sëri për shpenzimin të cilin e ke bërë, është një mesaj që ndoshta
kur e kap ose kur e merë faturën, t'jap diçka edhe... Një mesaj sensibilizus. Po, është mesaj. Në anën tjetër, me datën 7 dhe sët, të thëtë, vazhdën trajnimi i jonë të cilën e kemi organizu për punojnësit e kompanis, për rolin gjinore dhe rëndësin. Dhe të të mundohemi në se cilin variant që ne t'japim kontribut të pashoq sa i përket përgjithsi socialit të cilën e kemi. Nuk janë vetëm këto aktivitete, kemi aktivitetet vazhdushme. Do me thanë, po kur jemi të grad, vlin të theksohet që ne kemi nënshkruar edhe 7 parimet e UN Women edhe angazhomi që në përpikëri me izbatu të gjitha ato parime edhe me u angazhu sa ma shumë që është e mundur në luftën kundër dhunës, në luftën kundër kancerit, në ngritjen e kapacitetit të grave, në shoqni, në vendin e punës e në gjitha sferat e tjera. Pavarësisht që ndoshta çështja e energjisë këtë ditë është duke u stërfol, me qenë se jemi edhe në dimër edhe rritet konsumi, vlen të theksohet që ne të vazhdojmë të importojmë ndoshta me çmime 27% më të larta se sa në muajin nëntor, do thotë çdo gjë është duke ecur me hapin e vetë, kështu që pavarësisht të gjithave dhe sfidat të cilat ne i kemi, ne po mundohemi që me qenë afer edhe me punu në anën tjetër për ato si qka imi të thirën, por edhe të japin kontributin tonë në kauzat të cilat ndikojnë në jetën e gjithse cilit. Po edhe diçka do ashtë ame tek është që këto fatura janë të mijat personale. Në të kundër të nuk do i kisha sjell, sepse jemi kompani që ruajmë konfidencialitetin e gjithse cilit. Kështu që veç do ashtë ame me tek që mos me na ike dhe kjo pjesë. Ndërka që po edhe shali është një simbol cilën kam dashur me vendosë sëtë pikërisht për ndërë të 16 ditë aktivizmit, me qënë se ditën e djelë edhe mbaron po me ditën e drejtave të njeriut. Rrjedhimisht i bike që emisioni imi fundit sa i përket kësaj periude të ishte sëtë, vendosa me e vendosë. Margarita, kështu do e përmbyllë kësë Covid-en me këto aktivitete, apo do të kjetë edhe aktivitete dheri në ditë fundit të muajt, aktivitete tjera? Kësku në vazhdimësi bën aktivitete, do të dhe që varët qëfar ditë, qëfar javë, qëfar mua janë, edhe gjithmonë jemi për dhe mundohemi me u angazhu bashkë nëse cilën çështje që është në interes të përgjithshëm, pra në interes social, në interes komunitetit, edhe nuk e kemi fare probleme ju bashkangjitë, ndoshta edhe institucioneve, edhe organizatave të ndryshme, sepse qëllimi është i përbashkët e ke fundit. Nuk ka fare rëndësi cila kompani, cili institucion, rëndësishme është që gjithë se cili të jemi bashkë në këto kauza, sepse vetëm në këtë mënyrë mundemi me ba diçka bashkë sa i përket këtive qështjeve. Margarita, faleminderit shumë për gjitha këto detaje, informacione që u asolle shikuesve të hashtag gjeset, si gjithmonë kënaqësi të kemi në studio. Faleminderit shumë edhe juve, dhe për mu ishte shumë kënaqësi me njësë ditën mbarë me ju. Gjithë të mirë natë.